Okay. Në mesin e aktivistëve të shpallur fajtor ishin avokati 82 vjeçar Martin Lee, një nga themeluesit e Partisë Demokratike të Opozitës dhe manjati i mediave Jimmy Lai, themeluesi i gazetës pro-demokracisë Apple Day. Aktivisti për të drejtat e punës Lee Cheokian foli me mbështetjesit e tij jashtë sallës së gjyqit para fillimit të seancës. Do të ketë ndjekje të shumta politike në Hong Kong dhe kjo nuk është asgjë e re. E vetmja shpresë që kam sot është tek një lajm i mirë, por në Hong Kong tani nuk mund të gjeni lajme të mira për shkak të shtypjes politike. Por ne do të marshojmë pavarësisht se çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Ne besojmë tek njerëzit e Hong Kongut, tek vëllezërit dhe motrat tona në përpjekjen tonë dhe fitoria është e jona nëse njerëzit e Hong Kongut janë këmbgulës, tha aktivisti pro-demokracisë Lee Cheokian. The victory is ours if people of Hong Kong is persistent. Shtatë aktivistët u arrestuan vitin e kaluar për pjesëmarrje në një protestë më 18 gusht të vitit 2019, e cila mblodhi më shumë se 1 milion njerëz. Ajo ishte një nga protestat më të mëdha të atij viti në Hong Kong dhe u shoqërua me përplasje të dhunshme midis protestuesve dhe policisë. Protestat u shkaktuan nga një projekt ligj i debatueshëm ekstradimi dhe u shndërruan në një kërkesë për liri më të mëdha për Hong Kongun, të cilit i u dha një status i pazakont autonomie pasi Britania i adorzoi Kinez kontrollin e tij në vitin 1997. Protestat nxiten Pekinin të impononte një sër masash që kishin në shënjestër shkatërrimin e lëvizjes pro-demokratike të Hong Kongut, duke përfshirë miratimin e një ligji të ri të sigurisë kombëtare, sipas të cilit kushdo që dyshohet se është përfshirë në terrorizëm, separatizëm, përmbysje të pushtetit ose bashkëpunim me forcat e huaja, mund të gjykohet dhe të përballet me burgim të përjetshëm. Legjislatura kombëtare e Kinës miratoi një sër ndryshimesh në procesin zgjedhor të Hong Kongut në fillim të kësaj jave për të siguruar që vetëm besnikët e Pekinit të mund të shërbejnë në legjislaturën e qytetit.